Kam qenë me banorët e Burxhullës kur protestonin për shpronësimet që është në fakt dhe në raportin e avokatit të popullit dhe po ashtu ne nuk kemi patur një përgjigje nga ARSH-ja apo nga Ministria e Infrastrukturës për arsyen pse është bërë devijimi i rrugës dhe pse nuk është garantuar një hyrje dalje për banorët. Përgjigje nga kryeministrin. Unë vendosa që në një moment të tillë të merja momentin ti adresoja kryeministrit të shqetësim për arsyen se ne kemi tani më prej 2 javësh, 3 javësh që protestojmë dhe kryeministri nuk kishte asnjë përgjigje për të më dhënë për këtë problematik, duke më referuar tek institucionet të cilët nuk më kanë kthyer përgjigje, jo vetëm mua, por edhe banorëve dhe deputetëve të tjerë që e kanë ngritur tani më prej 2 vitesh në parlament të shqetësim. Kryeministri mendon që po të më adresoj te Ministria e Infrastrukturës, e cila në fakt nuk ka kthyer asnjëherë përgjigje për shkresat që ju kemi dërguar, mund të marrim ne një përgjigje për diçka që ata e kanë detyrim ligjor ta kthejnë në momentin që shikojnë që banorët janë në rrugë, që banorët po marrin masat për reagimin qytetar. Jo vetëm që ka patur reagime nga ana e policisë për të terrorizuar qytetarët duke i marrë gjatë natës nga shtëpitë e tyre duke i dërguar në komisariat dhe këtë është një thirrje për gjithë policët, komisariatet të mos të distancohen nga kjo dhunë dhe të distancohen po ashtu nga arrestimet e paligjshme. Ne kërkojmë hyrje dalje dhe kjo është penalizim, jo vetëm për ne banorët e bashkisë Kruj, por është penalizim për gjithë veriun, për gjithë qytetarët që vinë, sepse Kruja më nuk është më e aksesueshme drejt për drejt për asnjë nga banorët e veriut. Çfarë duhet bëjmë ne për të hyrë në autostradën Suman Kashar? Si mundet unë, një banore e Niklës, një banore Fushkrujës dhe Krujës, të hyrë në autostradën Suman Kashar? Ne kërkojmë hyrje dalje, të drejtën tonë kushtetuese. Faleminderit. Faleminderit juve. Ta Andja Ullirit, deputete e Partisë Demokratike, ajo ngriti shqetësimin e disa banorëve të Sumanës pas ndërtimit të aksit të ri. Në fakt prej ditësh kanë protestuar, një pjesë e tyre pretendojnë se nuk janë dëm shpërblyer, nga ana tjetër nuk ka hyrje dalje. U shpreh deputeti Ulliri, është kryer grupit parlamentar demokrat Bardhi. Lejoni të shpreh qëndrimin tonë në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike për të që ndolli sot. Nga sot sigurisht që krimi organizuar është edhe më i fuqishëm në qeverisjen e vendit. Në mënyrë të drejtë për drejtë, i ka diktuar Edi Ramës 3 emrimet e reja në kabinetin qeveritar. Individ anonim, që ishin keq përdorur në pozicionet e tyre administrative, deri më sot, nga grupet më të fuqishme kriminale, përqëndruara kryesisht në qarkun e Durrësit, sot u komanduan të panjohur dhe për deputetët e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, madje edhe vetë kryetari i ri i grupit publikisht tha nuk e njihte ministrin e ri të financave, por ka harruar një detaj që nuk ka rëndësi nëse i njohin apo jo kolegët e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, e rëndësishme është që ata i një krimi organizuar i cili dikton qeverisën e vendit përmes kryeministrit Edi Rama. Pa dyshim, për ne nuk bën asnjë dallim se kush është në krye të kuvendit, nëse është Lindita Nikolla, zonja Nikolla, apo është Elisa Spiropali, zonja Spiropali, janë të dyja për ne një lloj, për ne në krye të kuvendit është Edi Rama. Sako qovë zonja Nikolla në të shkuarën dhe me bindjen e plot zonja Spiropali në të ardhmen, do të vijoj dhunimin e kushtetutës, dhunimin e rregullores kuvendit për të mbrojtur interesat personale, kriminale, korruptive të qeverisjes së Edi Ramës. Me radhë. Shpreha hapur dhe juftoj të bëheni pjesë e dialogut dhe do të dera e saj do të jetë hapur vetëm për kafe dhe ujë, por edhe për të diskutuar në mënyrë paqësore. Shfrytëzoni këtë hapësirë. Së pari një herë ne kafe dhe ujë nuk pim tek zyra e kryetares kuvendit, ata i kanë zyrat e shtetit për të pirë kafe, ujë apo siç thotë ish zëvendës kryeministri për të ngrënë qofte e për ndarë të copëzuar për interesa kriminale dhe korruptive Shqiprin, sa herë në rrugë institucionale opozita do duhet jetë aty
në kuvend për interes të publikut, për interes të Shqipërisë, e kemi treguar deri më sot që kemi qenë aty dhe kemi luajtur rolin ton. E përsëris, për ne nuk ka asnjë dallim mes zonjës Nikola dhe zonjës Spiropali. Kryetari i kuvendit, presidenti i Republikës, çdo institucion i pavarur në këtë vend ka një titullar dhe ai është Edi Rama, i cili kontrollon u pa edhe besoj gjatë ditës sotme. Brenda 24 orëve presidenti dekretoi ministrat e rinj, brenda 4 orëve u mbloll kuvendin në shkelje flagrante të kushtetutës dhe të rregullores, duke i trajtuar deputetët e tyre, jo ne, se ne nuk morëm pjesë në votim, duke i trajtuar si thjesht dhe vetëm kartona, pra njerëz që janë atë sallë, jo për të përfaqësuar interesin publik, por si kartona që ngrihen dhe ulen. Dhe kjo e bën edhe më të përforcuar këtë qëndrim të tyre pas kritikave që pjesa dërmuese e tyre kanë të pamerituar nga kryeministri. Keni dëgjuar ju ndonjëherë kryeministrin të kërkojë ndjesë për Arben Ahmetajn? Keni dëgjuar ju ndonjëherë kryeministrin të kërkojë ndjesë për Ilir Beqajn? Keni dëgjuar ju ndonjëherë kryeministrin të kërkojë ndjesë për Sajmir Tahirin? Keni dëgjuar ju ndonjëherë kryeministrin të kërkojë ndjesë për Lefter Kokën? Të gjithë ministra, të gjithë ministra të shkuar përpara drejtësisë për shkak të aferave korruptive të qeverisë. Nuk e ka bërë kurrë. Dhe në kongresin e tij kërkonte ndjesë qytetarëve për deputetët. Ndërkohë që deputetët kanë treguar vetëm një gjë nga nisja e kësaj legislature, që janë aty si kukullat e Edi Ramës. Pra në vend që të vendos pikën aty ku është problemi, që është e qeveria e Edi Ramës, i thotë qytetarëve nuk jam unë problemi, korrupsioni i qeverisë time, nuk është problemi Arben Ahmetaj, Sajmir Tahiri, Erjon Veliaj, Ilir Beqaj, Lefter Koka, por problemi është, ku di unë, Klevis Gjorgji. Ka shqiptar që e beson këtë? Që nuk është problem Ilir Beqaj edhe Arben Ahmetaj, po problem na qeka Klevis Gjoxhi apo si e ka kjo Zaka e Korçës. Apo ku di unë i deputet tjetër që se kemi gjuar të plasin do njerë në kuvend. Pra kjo tregon dhe njerë, kjo tregon dhe njerë që sako a i nuk kërkon ndjes për aferat korruptive, këto dardat dhe mollët që thua ti, i kanë ngrën bashkë, ma dje edhe kanë shtuar dhe qofte pas dardave mollës, a i të s'ka as rallën e mënyrës të të ngrënit, ka humbur dhe konceptin se si hahet, dhe kanë copëzuar Shqipërinë për interesa të 5 oligarkëve dhe 5 grupeve kriminale që e kanë kapur kryeministin e vendit për veshi, dhe jo thjesht i diktojnë çdo tender, çdo koncesion, çdo prokurim publik, por tashmë i diktojnë çdo ministër që hyn apo del nga kabineti qeveritar. Jeni të kërcënuar zoti Bardhi që po shkonin zgjedhjet parlamentare me këtë pushtet që i ka gjithë në dorë zoti Rama? Zoti Rama do të vijojë të bëjë të njëjtën gjë që ka bërë dhe në shkuarën, të vjedhë zgjedhje, të përdor krimin në zgjedhje, të përdor administratën publike në zgjedhje, të përdor paratë e pista apo paratë e buxhetit të shtetit në zgjedhje. Ky është modeli i tij se si e ka ndërtuar qeverisjen. Vjedh zgjedhjet që të vjedh Shqipërinë. Zoti Bardhi, po ju pse bëni marrveshje me Edi Ramën? Cilën marrveshje kemi bërë ne me Edi Ramën? Kemi bërë para 4 muajve për